Kaikki butrint imerin. Muj nëna, e kam shok nëna, nuk kam asë edhe një gjë. Falim derit. Do me thonë, qka do që ke marrë vesh pas ka qenë tash e them? Jo, jo. Përshëndetje. Përshëndetje. A ditë gatuash? A ditë gatuash? Dëgjo, unë vinë ka Korça. Mamin e kam ka Korça, babin e kam ka Arseka, kështu që mendoj traditën ju e dini, unë ditë të gatuaj, ditë të shep, ditë të bëj të rabë me shtia, kështu që... Cili është ushqimi që e gatun ma me kënaqësi kështu? Ushqimi që e gatuaj me nënën time, me gjyshen time, është petaniku. Okay. Që ne e gatuajmë petanik me fasule dhe bëhet në saqë. A jetë të rallëtun a i herë? Mendoj të gjithë rathohemi, në njerë të rathohemi dhe nga vetja, por mendoj që jeta ka gjyra më të bukura që rezervon për ne, se sa ne trim dhe të meremi me këto gjyrat e vogla. Mashkujt për shka të bëj nervoz? Meshkujt më bëj nervoz në momentin që nuk janë inteligent. Ne femra ndoshta e kemi pak atë, më falë, e kemi atë shisën e shtatë, por meshkujt më nervozojnë në momentin që nuk janë inteligent.